Kristal Abaza i bën lëvizjen e bujshme duke firmosur me gigantët Belgë të Anderlecht, një transferimi papritur nga ekipi luftëtari tek skuadra më e njohur belge. Abaza është një nga të rinjtë më në formë dhe më premtues në kampionatin shqiptar që grumbullohet nga Panucci në kombëtaren e madhe. Kartonin Abaza i bleu Skënderbeu në janar dhe tashmë shet në Belgjik për 750.000 euro, shumë nga e cilat do të përfitojë edhe luftëtari. Vet Abaza, siç konfirmohet edhe nga klubi belg, ka firmosur një kontratë 3-vjeçare dhe shprehur shumë i lumtur për këtë hap gigant në karrierën e tij. 21-vjeçari do të përfitojë rreth 20.000 euro në muaj ose 250.000 euro në sezon. Ndërsa sulmuesi tjetri kombëtarës, Sokol Sigalleshi, është rikthyer te goli në kampionatin turk. Sigalleshi shënoi në barazimin 3-3 të skuadrës së tij Osmanlispor ndaj Trabzonspor. Goli i Sigalleshit erdhi në minutën e 73 dhe ishte i rëndësishëm që Osmanlispor të barazonte duke marrë një pikë me vlerë në garën përmbijetes.